Shpesh, kur tregohen apo lexohen histori të frikshme apo paranormale, krijohet ideja se janë të trilluara apo të krijuara me qëllim për të friksuar apo për të rritur adrenalinën. Por disa histori nuk mund t'i hedhësh poshtë me argumentin e trillimit, sepse provat janë aq të verifikueshme sa e vetmi mundësi që mbetet është ajo e të qenit e vërtet. Në këtë video do t'ju tregojmë disa nga historitë që janë shumë drithëruese për të qenë trillime. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Një natë u zgjova në mes të natës sepse më duhej të shkoja në tualet dhe si gjithmonë mora telefonin me vete. Teksa po ecja në korridor, sigurisht duke shkruar në telefon, papritur u përplasa me një vajzë të veshur me fustan të bardhë. Kisha humbur në mesazh dhe nuk e pash, por vetëm i thash më fal, e fillova të ecja përsëri. Po kur hyra në dhomën e gjumit, u kujtova se isha vetëm në shtëpi. Të nesërmen, kur i dashuri im erdhi të më merrte për të shkuar në kinema, më pyeti: pse më vështron gjithmonë natën nga dritarja e shkallëve dhe pse e ke ndryshuar fustanin e bardhë? Ç'të thoja, unë nuk kam një fustan të bardhë. Isha duke parë një film në televizor kur dëgjova lëvizje në dhomën e gjumit. Nuk ishte njëri tjetër në shtëpi, prandaj unë gjitha të shija se çfarë ishte, po kujtja mërë të mendja se ajo që do të shija do të më mbetej në memorje gjithë jetën. Kur arrita lartë, pash një burrë me gjysmën e kokës të zhdukur të dilte nga dollapi. Ai ndaloi më një herë kur më pa. I mbuluar me gjak, ai vendosi gishtin drejtues në buzë dhe më pas u largua. Burri i mistershëm u zhduk në dollap duke më lënë totalisht të shokuar. Ne u larguam nga shtëpia kur morëm vesh se vrima misterioze në dhomën e gjumit ishte hapur nga banori para ardhës, i cili kishte qelluar veten eksaktësisht në vendin ku unë pash. Profesioni im është të përgatis trupat të vdekurve për t'u dhënë lamtumirën e fundit. Një nga eksperiencat që më ka shqetësuar më shumë ka qenë rasti një fëmije të vogël. Teksa po e bëja gati për vendosjen arkivol, ndjeva sikur dikush më tërhoqi flokët. Pak minuta më vonë dëgjova një të qeshur fëmije dhe dera u përplas fort. Sikur të mos mjafton të kjo, të gjitha pajisjet u fikën dhe më pas mbi zotroi një qetësi. Pasi kisha mbaruar çdo përgatitje dhe trupi ishte veshur, ndjeva një të shtypur në shpatull dhe ngrohtësi në gjoks. Pikërisht një ndjesi që merret kur të përqafon dikush. Kur isha i vogël, familja ime u shpërngul në një apartament ku kishte ndodhur një vrasje vetëm pak muaj para se ne të lëviznim aty. Çdo natë motra më thoshte të mbyllje dritaren, por sa herë që afrohesha te xhami, shija tre njerëz pa flokë, pa hund dhe pa gojë. Ata thjesht shikonin, por nuk bënin asgjë. Kjo gjë ndodhte çdo natë. Sigurisht kjo gjë nuk mund të lihej pa ju thënë edhe pjesëtarëve të tjerë të familjes. Teksa ishim ulur në dhomën e ndenjes dhe po flisnim për apartamentin, unë përmenda zombit. Papritur, motra ime u kthye tronditur. Edhe unë i kam parë ata, prandaj të kërkoj gjithmonë ta mbyllësh dritaren. Para dy vitesh isha gjysëm i përgjumur kur unë ndjeva se dikush po më tërhiqte nga këmbët. Minjëherë sytë mu hapën sikur të isha duke përjetuar tortura çnjërzore dhe fillova të godisja dhunshëm atë që po më tërhiqte, deri në momentin që mamaja erdhi në dhomë për të më kontrolluar. Ajo më qetësoi dhe fjeti me mua, por e nesërmja ishte pjesa më e frikshme. Kur filluam të flisnim për mbrëmjen e mëparshme, ajo më tha se nuk i kujtohej asgjë, përveç ëndrrës në të cilën djalli përpiqej të më merrte nga ajo. Kur isha e vogël, jetoja vetëm me maman në një shtëpi të madhe.
Çdo nat, pasi unë shkoja në dhomë, mamaja fikte çdo televizor dhe merrej me punët në kuzhinë, pastaj ikte dhe ajo në dhomën e saj. Po kur dera mbyllej, unë filloja të dëgjoja një burr dhe një grua të bisedonin në kuzhinë. Por nuk mundja të kuptoja asgjë sepse flisnin me zë shumë të ullët. Doja t'i flisja mamas për këtë gjë, por drohesha nga frika se do më merrte për të çmendur. Një ditë mora guximin t'i tregoja. Ajo më përgjigj, edhe unë i dëgjoj bija ime. Para disa kohësh vizitova vëllain tim dhe familjen e tij, të cilët jetonin në një shtëpi të vjetër të epokës viktoriane. Po flisja me besën e vogël në dhomën e saj, kur pa pritur në mes të natës, u ndez televizori dhe qëndronte në të njëjtën pamje. Mbesa ime trevjeçare u ngrit nga krevati dhe shkoi ta fikte. Kur e pyete se ku e dinte që televizori do të ndizej, ajo tha me indiferencë, ata e bëjnë këtë çdo natë dhe më pas u shtri për të fjetur përsëri. Para disa muajve, një shoqe e imja që është fotografe dhe ka qef të bëj foto të natyrës, kishte vendosur të shpenzoj një ditë dhe një natë vetme në pyll. Ajo dëshironte të fotografonte jetën natyrale në pyll, sepse i duhej për koleksionin e saj personal. Pasi që ajo disa herë kishte kampuar më parë, nuk e kishte problem të qëndronte e vetme gjatë tërë ditës dhe natës në pyll. Ajo kishte vendosur tendën e saj në një pjesë të afërt lartë në pyll dhe tërë ditën e kishte shfrytzuar për të bërë foto. Ajo kishte bërë me qindra fotografia të ditë, por çfarë kishte tronditur atë ishte se të nesërmen kur ajo i kishte printuar fotografit kishte vërejtur diçka. Ajo kishte parë 4 fotografi të bëra brenda tendës, fotografi të saj kur ajo ishte duke fjetur. Një gjahtar ishte në pyll, ku pas një dite të gjatë gjuetie, kishte mbetur i vetëm në pyllin e pafund. Kishte filluar të errësojë dhe ai nuk e dinte saktësisht se ku ishte, kështu që vendosi të shkoj vetëm në një drejtim derisa të gjej diçka. Pas disa orëve duke ecur, ai kishte hasur në një kabinë në mes të pyllit. Duke e menduar se sa e errët ishte, ai kishte vendosur që më mirë të kalonte natën në atë kabinë. Ai ishte afruar kabinës dhe dera kishte qenë e hapur. Askush nuk ishte brenda. Gjuetari kishte kërcyer më njëherë në krevatin e vetëm që ishte aty, duke menduar se të nesërmen nëse vjen pronari do t'i tregoj se si ishte puna. Përderisa ai filloi të shikojë përreth kabinës, ai ishte befasuar kur kishte parë muret e mbushura me portrete të ndryshme dhe të gjitha të pikturuara me detaje të manitshme. Që të gjitha portretet e kishin efektin pothuajse si të Mona Lizës, pasi që nuk ndalonin së shikuari atë dhe shikimi i tyre shfaqte urrejtje. Megjithatë, pas një përpjekje të gjatë për të injoruar ato portrete, ai më në fund kishte fjetur. Mëngjesin tjetër, kur gjuetari ishte zgjuar, ai ishte kthyer dhe kishte vërejtur diçka të çuditshme. Ai po shikonte përreth dhe kishte zbuluar se ajo kabinë nuk kishte portrete, kishte vetëm dritare. Një vajzë e re e bukur kishte mbetur e vetme në shtëpi me qenin e saj. Në lajmë atë natë kishin lajmëruar se një vrasës së ri ishte i lirë në atë zonë. Para se ajo të shkonte për të fjetur, ajo kishte mbyllur të gjitha dyert dhe kishte provuar të mbyllte të gjitha dritaret, por një dritare në bodrum nuk mbyllej. Ajo kishte vendosur ta linte atë ashtu, por ta mbyllte derën e bodrumit dhe të shkonte në gjumë. Si gjithherë qeni i saj kishte fjetur poshtë krevatit. Në natën e errët dhe në gjumin më të thellë, ajo zgjohet nga një zë i çuditshëm që vjen nga tualeti. Gjysmë e zgjuar, vajza e ndjen qenin e saj teksa ja lëpin dorën dhe ajo bie prapë në gjumë. Ajo prapë zgjohet nga i zë i çuditshëm që vjen nga tualeti i saj dhe zgjat dorën poshtë krevatit që qeni t'ia lëpi dorën dhe kjo të ndiejë e sigurt. Edhe një herë tjetër ajo zgjohet nga i zë dhe ndjen që qeni po ja lëpinte dorën. Por tani më kurioztare se çfarë po ndodhte në tualet, ajo fillon të ecë ngadalë drejt tualetit dhe ai zë vetëm sa rritet e rritet. Ajo arrin në tualet dhe ndez dritën. Ajo ndjet të tmerruar nga ajo pamje dhe e gjen qenin e saj të varur nga tubi i tualetit me fyt të prerë dhe gjakun e tij i cili rrjedh në vask.
diçka në pasqyrën e tualetit t'ia tërheq vëmendjen. Ajo kthen dhe shikon se në mur me gjakun e qenit të saj shkruan: "Edhe njerëzit mund të lëpijnë."